Mustafa, lutem... Në gjukatën e posaqme të Kosovës në Hag u ha procesi i par gjysor për krime e luftën nda ish pjestarit u që kësë Salim Mustafa. Nërtë tjera i akuzohet për trajtim i zor, tortur dhe vrasje gjatë periudës e luftës në Kosovë, si pas akuzës në ngritur në qërëshor të vitit 2020 dhe konfirmuar në shtator të vitit të kaluar, krimet dyshojët i në kryer gjatë muajt prill të vitit 1999, në një qendër ndalimi në fshatin Zlash të komunës e Prishtinës. Mustafar i përsëriti në fjallin e ti të mërkurën së është i pafajshëm dhe i të gjitha akuzave të ngritura, ndërsa e krasoj zyren e prokurorit të posaqëm me atët të gestapos. Por për një nga pika që mi ngarkon kjo zyre gestapos. Prokurori specializuar Jack Smith gjatë fjallës hyrë se pojse viktimat e Mustafës nuk ishin armisht të shtetit të Kosovës, për bashkadetar të ti shqiptar. Në këtë qështje, në veçanti, do shini se viktimat e të akuzuar, zotit Musafa, ishë të gjithë shqiptar të Kosovës i edha i vetë. Si pas prokurorisë specializuar fa i vetëm i disa viktimave ishte se ishin pjestar të lidhjes demokratike të Kosovës, pas përfundimit të fjallës syrse të prokurorit të specializuar, Mustafa tha se nuk dëshiron të jeti pranishëm gjatë gjukimi dhe u largua nga sala. Në shtator të vidit 2020, a ju bëj pari person që arestojnë bi basta akuzave të prokurorisë të posaxme për krime lufta në Kosovë. Në muajnë në torë të vidit të kaluar, u arestuan edhe ishtë zyrtare të lartë të ushtrisë qëlimtare të Kosovës, Hashim Thaci, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi.